Do doja shumë të ishte krenar, realisht, për, për Rovenën, për parimet që Rovena ka në jetë, edhe për arritjet që ka, aq sa kam bërë. Unë besoj se nuk është pak, por asnjëherë s'mund të themi maksimale, gjithmonë do ketë më shumë. E mira them unë në gjuhën tonë popullore, s'ka fund, por që do doja shumë të ishte krenar për mua. Këtë e uroj, do doja shumë me zemër të ishte. Çka ka pas qef ai që ti m'u bo? A të ka fol njëherë? A do të kishte, do t'i kishte pengu atij që je miss? Besoj se jo, absolutisht jo. Im atë e ka dashur të bukurën. Ka qenë gjithmonë shumë, e ka dashur artin dhe të bukurën, por ka qenë njëkohësisht edhe shumë fanatizëm te kjo gjë. Mendoj që duke parë rritjen e një vajze të bukur, do e mbështeste gjithnjë më shumë këtë gjë. Por nuk mund të flas kurrë për gjëra që janë me nëse. Por thashë, uroj të jetë nga të jetë të ishte krenar, kaq asgjë tjetër. Po besoj që pjesa pjesa e familjes është krenare ndaj meje dhe normalisht që nuk ka arsye pse mos ndodh. Shumë bukur. Roven, meqenëse ti tash punon që shumë vjet me influencë.